që prej 21 janarit Euronews Albania në bashkëpunim me kompaninë e njohur të sondazheve MRB do të cilin çdo muaj matjen e opinionit publik shqiptar në funksion të zgjedhjeve të 25 prillit. Në sondazhe përfshihet prirja e votës, çështjet më të rëndësishme që shqetësojnë qytetarët, performanca e qeverisë dhe opozitës dhe vlerësimi për liderët politik. MRB është një kompani e njohur për punimin e të dhënave dhe kryerjes së sondazheve, pjesë e Kantar Group, kompani lider në analizë dhe konsultim, që operon në 90 tregje të ndryshme, me 30.000 punonjës dhe me një bazë të dhënash të krijuar nga më shumë se 100 milion persona. Sondazhet e përmuajshme në Euronews Albania do të përfshin 10.000 intervista ball për ball për të krijuar një panoramë më të qartë për prirjen e votës së 25 prillit. Për efekt të kontrollit të dhënave dhe saktësisë së rezultateve, kompania MRB ka kryer edhe 2000 telefonata dhe 6 focus grupe, por rezultatet e publikuara janë vetëm ato të intervistave ball për ball. Pyetësori i sondazhit përmban gjithsej 43 pyetje për të gjitha çështjet, ndërsa bashkë me nën pyetjet për çdo temë, ato shkojnë në 120. Sondazhi i parë është zhvilluar në datat 22 dhjetor 2020 deri në 13 janar 2021 dhe përfshin 1600 intervista ball për ball në të 12 qarqet e vendit. Intervistat janë kryer duke përzgjedhur kampionin që përfaqëson më së miri popullsinë e Shqipërisë, si nga gjinia, moshat, edukimi dhe statusi shoqëror. Marzhi gabimit është plus minus 2.5%. Për të kryer sondazhin kanë marrë pjesë 20 intervistues dhe janë përzgjedhur 320 njësi primare kampionimi. Për çdo njësi kampionimi janë marrë 5 intervista ball për ball për të krijuar kampionim prej 1600 intervistuarish. Shifra prej 1600 intervistuarish nuk përfshin ata që refuzuan të përgjigjeshin sondazhit.